Pas vizitave të kopaskoshme që ka pasur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aktori Mirnjë Orgjelanas Kenan Gurgurovci ka përshkruajtur edhe aktivitetet që ka pasur përtej Atlantikut, duke njoftuar se gjatë kësaj periudhe ka pasur kontakte të vazhdueshme me produksione, ndërsa ka paralajmëruar pjesëmarrjen e tij në disa projekte tjera kinematografike, për të cilat ka thënë se janë në proces e sipër, me që rast ka njoftuar se do të ketë edhe disa projekte në Kosovë në të cilat do të jetë i angazhuar. Realisht është kemë fillu me një projekt, atje kam marrë pjesë me një film, atje Amerikan, jemi të bo gati për realisht për dy filma, njëri është në New York, tjetëri është Gjorgji, në Floridë, Texas, tash venet ndryshme të Amerikës, tani jemi të bo gati për dy filma këtu Kosovë, ku një ka të bëj me disa pjesë të Kosovës o disa pjesë të Amerikës, ndërsa tjetëri është film për fëmi, film edukativ. Gurgurovci ka shpalosur edhe detaje nga skenari i filmit, duke njoftuar se si pas këti skenari në epicenter të ngjarjes që trajtohet, janë dy vëllezër shqiptar të cilve fati jetës i ka caktuar rrugë të ndryshme në tokën e bekuar. Skenari ka të bëj me dy vëllezër shqiptar, ku dy kanë jetat ndryshme, njëni me tjetrin, në bas luftës që në shkua atje. Dhe është aja është interesant se gjithmonë kjo që është ma i kulturum, që është ma njëri shkollës, gjithmonë e thret vlonë, gjithmonë i ringati vlonë, dërsa i ka një rrugë krejt tjetër. Aktori Gurgurovci ka folur në pikat e shkurta edhe për filmin e ti para prak Istanbul Connection, duke bërë të ditur se objektivat janë arritur në mos të caktuar. Ndërsa ka shpalosur edhe përvojat vetanake duke bërë disa krahasime mes realitetit, bazuar në faktin se kinematografia në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është shumë e avancuar dhe dedikimi për artin e shtatë është shumë më serioz. Në këtë kontekst, Gurgurovci ka shtuar se puna dhe përkushtimi për realizimin e vetës së tyre nga aktorët në përgjithësi është faktori kryesor drejt suksesit, ndërkohë që ka apeluar për përkushtim në këtë drejtim, pavarësisht sfidave të cilat shfaqen gjatë rrugës. Kur të flasim për Kosovë, për Shqipëri, normal që flasim për një popull, sepse na jemi ata. Gjosa më sharani se gjithmonë do të ketë. Unë rastësisht nuk më shku atje. Unë nuk jam shku prej Amerikës në Amerikë, unë jam shku prej Gjilanit në Amerikë. Arsyeja pse kam shku, arsyeja pse kam rri atje, ka qenë puna. Ka qenë puna gjithmonë, do më thonë, në vazhdishmëri, asë njerë nuk jam dalë, unë tash erdha këtu, do më thonë, prapo filloj me dy projekte. Kjo është problemi kryesor që njerëzit sa dojnë punën edhe aq i kam të ardhnët, aq edhe ju krijohet mundësia. Unë veç ju them që punoni sepse mundësia do të jepë si cilët. Në fund, aktori Mirnjë Orgjelanas Kenan Gurgurovci ka shtuar se profesioni aktorit determinon që ata të kenë zakonisht alternativa, ndërsa ka porositur që të mos bazohen shumë në premtimet e përditshmëris, duke sigjeruar që ata duhet të jenë vigjilent e koshient që kreativiteti i tyre të mos mbetet i përkufizuar vetëm në një projekt apo në një shtëpi filmike. Mundësit ekzistojnë për bashkëpunim mes artistëve shqiptarë që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe atyre në Kosovë e Shqipëri në funksion të realizimit të projekteve të përbashkëta kinematografike, por kjo çështje kërkon seriozitet të shtuar sipas Gurgurovcit. Ky seriozitet sipas tij tani për tani po mungon, por në të ardhmen pritet të ndodh pasi arti në përgjithësi dhe kinematografia si arti posaçëm e kërkon një gjë të tillë.